Propozim ligji për kontrollin e drogave ka marrë dritje shile në qeveri. Zgjidhjet ligjore që parashihen në të janë formimi i agjencisë për menaxhim e kanabis mjekësor, e cila duhet të mbrojë pjesën e investimeve dhe që punat mos dalin jashtë kontrollit, ndërsa parashihet gjithashtu edhe që kompanitë që do të merren me këtë veprimtari për çdo vit i paguajnë shtetit 10% nga fitimi. Për investimeve të këtilla, kryeministri Zoran Zaev thotë se do të hapen vende të reja pune me paga të mira. Самата агенција ќе биде воспоставена за да го штити на крајот на денот и имиџот на државата, затоа што сакаме преку ваквиот вид на инвестиции да акумулираме многу нови работни места, носи дополнително бруто домашен продукт и тоа многу сериозен, проценките се 250 милиони евра и трето е се дават квалитетни плати. Prosečna plata je tamo 700 evra, zaradi to što predstavljeno denis. Po për propozim ligjin, reagoj opozitarja Vomro DPMN. Ligji për marihuanën është ligj për bizneset e Zaevit, thot deputeti Brane Petrushevski. Nëse propozim teksti në kuvend sillet me yll europian dhe votohet, parlajmëron se grupi parlamentari Vomro DPMN do të blokojë të gjitha ligjet që në të ardhmen do të vinë në kuvend. Licencite za kanabis, koji se dadoa izminative godini, se licenci za prerabotka na maslo od kanabis i finalen proizvod za medicinski celi. Но не и за извоз во форма на цвет од канабис, како што предвидува ова законско решение. Меѓу овие лиценци е и таа на семејството Заеви. Јавна тајна се сомњавањата дека лиценците за преработка на масло од канабис се издаваа за 300 до 500 илјади евра. Пари кои се сомневаме дека завршуваа единствено во џебот në familjet e Zaevit. Në kuadër të qeverisë tashmë është formuar grup pune, në të cilin po shqyrtohen zgjidhjet për dekriminalizimin e marijuanës në maqinën e veriut. Takimi i tyre i fundit u mbajt javën e kaluar, ku u pan përvojat e Kanadas, ku kanabisi është i legalizuar si për përdorim mjekësor, po ashtu edhe për përdorim personal.